Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luiz Ejlli dhe Kiara Tito janë një çift mjaft i përfolur. Fenomeni Luiz Ejlli para pak ditësh publikoi këngën e tij më të re të titulluar Kcen. Dhe së fundmi, ai dhe Kiara pritën të bëhen prindër për herë të parë të një vajze. Por Luiz Ejlli ka treguar një eksperiencë të frikshme. Ai ka qenë në një udhtim dhe të gjithë ata që kanë qenë në avion me të kanë përjetuar mbrëmjen e djeshme, një eksperiencë tepër të frikshme. Luizi tregoi se të gjithë përjetuan panik kur avioni me të cilin po kthehej në Tiranë nuk arriti që të ulej në kryeqytet për shkak të turbulencave. Si pasojë e situatës emergjente, avioni u detyrua që të bënte uljen në Shkup. Mbrëm kam parë ata me sy. Jo vetëm unë për të gjithë ata që ishin, o Zot faleminderit, kishte shumë turbulenca dhe nuk u ul dot në Tiranë, u ul në Shkup, tregoi Luizi përmes një videoje në rrjetet sociale. Thank you.